Delegacionet e Kosovës dhe të Serbisë po diskutojnë për kuadrin ligjor të zbatimit të marrëveshjes së 19 prillit për normalizimin e marrëdhënieve mes tyre. Qeveria e Kosovës ka dërguar në parlament projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes, por para se të hidhet në debat, ajo do të jap shpjegime për ndryshimet në kuadrin ligjor dhe të kërkojë konsensus në shkallë të gjerë për disa çështje, siç është ligji për amnistinë që ka nxitur debate në vend. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë atje Leonat Shehu. Grupet punuese të Kosovës dhe Serbisë po diskutojnë në Bruxelles për zbatimin e marrëveshjes së arritur më 19 prill ndërmjet kryeministrave të Kosovës dhe Serbisë Hashim Thaçi i Ivica Dačić, të cilët më 22 maj hartuan edhe një plan të zbatimit të saj. Në pjesën kryesore të bisedimeve po diskutohet çështja e ndryshimeve të kuadrit ligjor të dyja vendeve në funksion të zbatimit të marrëveshjes. Komisioni Parlamentar për Legjislacion i kërkoi qeverisë së Kosovës shpjegime për projekt ligji mbi ratifikimin e marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë para sa i të hidhet për votim në parlament. Projekt ligji miratuar nga qeveria tashmë është në duart e deputetëve bashkë me tekstin e marrëveshjes dhe planin e zbatimit të saj, ndërsa hedhja e tij në debat varet nga puna e Komisionit për Legjislacion. Zëvendës Kryeministri Hajreddin Kuçi tha se do t'i raportoj komisionit javën që po vjen. Unë që të hanën do të shkoj dhe do të prezentoj qëndrimin e qeverisë së Kosovës lidhë me këtë projekt ligj për ratifikim, i cili projekt ligj jo vetëm që është operacionalizim i marrëveshjes së arritur me 19 prill, por përcakton qartë afatet kohore, përcakton qartë aktorët që duhet të kryejnë punën e tyre dhe po ashtu edhe implementuesit, qoftë ata që janë vendor, që janë ndërkombëtar, këtë rast mendoj edhe për Eulexin dhe Këforin dhe për obligimet që ka dhe Republika Serbisë. Zoti Kuçi tha se qeveria do të kërkojë një konsensus të gjerë për ligjin mbi amnistinë që është edhe pjesë e marrëveshjes, por nuk ka të bëjë vetëm me veriun e Kosovës dhe pjesëtare të strukturave serbe atje. Konsensusi politik vendor është i domosdoshëm, nga se ligji do të miratohet me 2/3 kuvendin e Kosovës. Në emër të qeverisë së Kosovës do të jemi gatshëm të takojmë liderët e partive politike për sqarim, grupet parlamentare dhe grupet e tjera të interesit të shoqërisë që të japim sqarimet e duhura. Po ashtu dhe pranojmë që duhet ta kemi edhe një konsenzus me faktorët ndërkombëtar. Në radhë të parë mendojmë për prezencën e Ulexit në Kosovë, po edhe për ato të shteteve të Kuintit dhe të tjerët. Zbatimi i marrëveshjes përfshin disa elemente themelore, siç janë rregullimi i kuadrit ligjor të dyja vendeve, rrugët e krijimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe në veriun e Kosovës, çështjet e policisë, gjyqësisë dhe zgjedhjet për pushtetin lokal. Sipas planit, tërë marrëveshja duhet të zbatohet brenda 6 muajve të ardhshëm, ndërsa një pjesë e veprimeve fillestare është dashur të përfundojnë 5 ditë më parë. Marrëveshja u siguron serbëve në veriun e Kosovës një shkallë të lartë autonomisë, veçanërisht në fushën e policisë dhe gjyqësisë. Fillimi i zbatimit të saj në teren është kusht për përparimin e të dyja palëve në proceset e integrimeve evropiane. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.